Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ndryshimi i madh i motit po vjen, çfarë ndodh në Shqipëri javën e ardhshme? Lajmet e mira për motin priten në rritje temperaturash. Nga java që vjen largohet dimri edhe do të kemi një mot të ngrohtë dhe të kthjellët. Pritet nga dita e hënë ngroja e motit edhe nga e marta do të kemi një mot të kthjellët dhe me rritje të temperaturave, të cilat mund të shkojnë deri në 19 gradë Celsius, dhe për gjatë javës pritet të kemi ditë ngrohta dhe me diell. Në vendet malore, gjithsesi, temperaturat mund të shkojnë edhe me minus gradë Celsius, ndërsa në vendet të ulta dhe në ulëtësirën perëndimore, gjithsesi, do të kemi ditë ngrohta. Kështu nga dita e hënë deri të shtunën, temperaturat do të luhaten nga minus 1 gradë Celsius deri në 20 gradë Celsius, gjithmonë këto temperatura mesatare, ndërsa në fundjavë pritet që të kemi edhe rreshe shiu me intensitet të ulët. Le të shpresojmë që i ftohtë i dimrit të ketë kaluar, edhe të shijojmë pranverën më në fund. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.